armpushimi për Kosëm i motit të keq në rajonin ton. Sinoptikanët saktësojnë se vorbula erës me shpejtësi deri në 100 km në orë që goditi Durrësin dhe bregdetin shqiptar pak ditë më parë, është spostuar nga Adriatiku drejt detit Ligur dhe Tiren në pjesën perëndimore të gadishullit Apenin. E Intja ka rikthyer një lloj normaliteti relativ në komunikimin detar të Durrësit me portet e Barit dhe të Ankonës. Pas një situate vërtet të pazakont, ku forca e detit arriti deri në 6 apo në 7 ball, kemi një përmirësim të dukshëm të forcës së detit. Tragedet kanë filluar të mbërrinë orar, por përmirësimi është vërejtur vetëm në pjesën ballkanike të Adriatikut. Pasi përgjatë gadishullit Apenin, forca e detit vjen ende të jetë konsiderueshme. Adrianet ka qenë pranishme në sheshin e tragedeve, gjatë momenteve të zbarkimit të tragedit të linjës Ancona-Durrës. Ania, e cila ka përshkuar afro 600 km, mbërri në portin më të madh shqiptar në orarin e parashikuar. Piloti e orienton atë deri pak metra larg Kalatës, tekse nga ana tjetër një rimorkiator qëndron në gatishmëri, pasi pak minuta pas mbërritjes së tragedit në basen, hyn edhe një anije mallrash. Pasagjerët zbresin të parët dhe koha e përpunimit në terminal është shumë e shpejt. A kishte det gjatë lundrimit? Kishte pak. Kishte pak. Pati pasagjerë që i zuri deti? Jo. Jo. Sa zgjat i udhimi? Po, 18-19 orë. Diçka më shumë se normalin apo normalin? Oh, zakonisht aq bëhet. Nga Ancona zakonisht aq bëhet. Era më e fortë ishte nga ana e Apeninëve apo nga ana e Ballkanit? Nga ana Italisë, nga ana Apeninit. Ishte era më e fortë, ditë më e fortë. Tu ishte më qetë zonë tonë. A kishte det? Pak, pak. Deti më i fortë ishte nga ana Italisë apo nga ana Shqipërisë? Në dy krahat ishte. A ishte deti i trazuar? Jo dhe shumë. Jo dhe shumë. Vetëm më afër Shqipërisë pak a shumë. Kishte pak dak dhe jo. Do të qëndroni gjatë në Shqipëri? 2-3 muaj pastaj do kthe. Pushimet gjata apo jo? Po un jam student, mbarova shkollën, erdha, gëzoj me familjen, pastaj do kthehem. Prap me traget, prap me anije. Besoj se jo, me avion. A ishte deti i trazuar? Jo, shumë jo. Diçka, do të them. Në anën italiane apo në anën e Ballkanit, ku ishte deti më i fortë? Më shumë këtej sot në gjes pak. Ishte. Nëse gjatë natës së kështu jo, edhe kur nisëm jo, s'ka të shumë. Lundruat me fëmijë të vogël apo jo? Po, po. E vuajt udhëtimin apo jo? Un po, fëmia jo, fatmirësisht. Do të qëndroni gjatë në Shqipëri? Mendoj se po, për sa kohë. Ashtu si kur se trageti mbërritur nga Ancona edhe dy të tjerë të nisur nga Bari, mbërritën në Durrës në orarin e parashikuar.